Ku bazohet kjo? E para, kemi dyshimet arsyeshme për qarkullimin e varianteve të reja në vënd, pasi vërehet një qarkullim më i madh tek i virusit, pra tek të rinjt, tek gruposhat e reja. Kemi raste të reinfektimeve, një tjetër arsye e cila i çon ekspertët në këto dyshime, pra qarkullimit të varianteve të reja, dhe sigurisht edhe përsa i përket aspekteve të sinjaleve në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, ku vlerësojnë pra se kemi të bëjmë me këto dyshime të arsyeshme. Jemi në pritje dhe po çojmë pra mostrat dhe analizat e radhës në laboratorin e referencës në Berlin për të verifikuar dhe për të vërtetuar nëse këto dyshime tona do të rezultojnë pra të vërteta. Rritja pa dyshim ka dhe disa shkaqe të tjera që lidhen në mënyrë indirekte me mos zbatimin e masave si pas rekomandimeve, me neglijenësën e respektimit të tyre, me grumbullimet familjare që kanë ndodhur në periudhën e festave dhe post-festave, si dhe me fluksin e shtuar të populatës